Policia ka identifikuar vajzën 21 vjeçare që u gjetë vdekur sot në mëngjes në urat e lumit Vardar në afërsitë të fshatit Saracin të Tetovës. Sipas sektorit për punë të brendshme Tetov, bëhet fjalë për vajzën Sabina A, e cila këtë mëngjes rreth orës 10 u gjetë vdekur nga buri i saj ZA 22 vjeç dhe të afërmit të cilët menjëherë raportuan ngjarje në polici. Vajza e vdekur nga i njëjti fshat prej mbrëm rreth orës 12:30 minuta pas mesnate, është raportuar në polici nga bashorti i saj ZA se gruaja e tij ishte larguar nga shtëpia rreth orës 19:10 dhe kishte ikur në drejtim të panjohur. Në vendin e ngjarjes ishte prezent prokurori publik dhe ekipi mjekësisë ligjore, ndërsa trupi i viktimës është dorëzuar për autopsi. Fillimisht në trupin e vajzës nuk kishte gjurmë të dhunës dhe rezultatet e autopsisë do të shpallen më vonë. Jo zyrtarisht, siç mësojnë çifti i ri ka qenë i martuar për afro 5 muaj dhe vajza e vdekur ishte shtatzën. Dyshimet janë se bëhet fjalë për vetvrasje.